sotme në sheshin kryesor të qytetit Liria është zhvilluar panajri punës dhe aftësive. Në sendet e ngritura një ditë më parë, është ofruar informacion për të interesuarit nga institucionet përkatëse, por edhe subjektet private që operojnë në Durrës. I pranishëm në këtë panajir është edhe kryeministri Edi Rama, i cili gjatë fjalës së tij buri me dije se vetëm në këtë shesh ka 63 punëdhënës që kërkojnë 1500 persona për të punësuar, duke rikujtuar se punë ka, por s'ka profesionistë. Vetëm në këtë shesh, ku ka të pranishëm 63 punëdhënës, ka kërkesë për 1500 të punësuar. Pra në 63 kompanit këtu të përfaqësuara, ka një hapësirë për punësim dhe një nevojë për punësim për 1500 persona. Ndërkohë që në hapësirën jashtë këtij panajiri, nga drejtoria rajonale e punësimit këtu në Durrës, janë edhe 600 vende të tjera të lira të vënë në dispozicion të gjitha atyre që kërkojnë të punësohen. U bë një barsalet e përsëritur shpesh ajo që dikur u tha në publik lidhur me faktin që punë ka po nuk ka profesionist. Sot, kjo është në fakt ajo që mund ta ndeshësh në çdo derë të çdo kompanie